Mhm. Pra ju nuk dinit absolutisht asgjë në lidhje me marrëdhënien e ndërlikuar të tyre. Po, nuk është se para fliste njeri për këto gjërat personale të shtëpisë, çdo njeri e di vetë, a vështirësia i këtu. E kuptoj. Ata kishin kohë që ishin martuar me njëri tjetrin, sa vite martesë kishin? Mbi 20 vjet. 20 vjet. E kuptoj. Po ishin drejt një procesi divorci? Jo, këtë gjë s'e di. Zonja Sose kishte kohë që ishte larguar nga Shqipëria, ishte kthyer për festa, jeni në dijeni? Nuk e dija këtë gjë dhe kur më kam marrë vesh kur ndodhi kjo që nuk ishte, nuk ishin bashkë domethënë. E kuptoj. Ndërkohë me djemtë ke mundur të flasësh? Po ça të flas, ça të them me ta janë, është delikate janë të traumatizuar nga kjo gjë që ka ndodhur ça mund të thuash.